Dyshi, turp. Ja, mos u mërzitni, mos shkruani ju në privat, mos ju, mos u mërzitni. Ër, mos u mërzitni ju, mos u mërzitni. Mos u mërzitni ju, edhe ju. Mos u mërzitni, o çuna, mos u mërzitni, I'm telling you. Edhe I'm telling you, da shikojmë se sa fjalë ka ai edhe unë. Nëse hi ke koncerti i Klevjes, janë 11.300 tani, edhe e gjesha unë nënën time djekun. Po s'ti kam vesh rrobat lakurish me t'i fut tangën në gojë ty, o mish, e kupton. Po s'ti kam fut tangën në gojë. Edhe lere, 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 bish, lere, nuk du me fut asnjonin, a kupton, mos u mërzitni. Po s'ti kam fut tangën në gojë ty, o bish, tangën në gojë ty, met, edhe do më shtysh në fytyrë, ty është bo pregatitje, thjesht je varikan, shi si ban, si mashtrus, edhe fytyrat ka hik, mek, mek, shif, tani me dashnurin e Hape live-in ti, që aty shpërndanja live-in diamantit, hape live-in ti, që aty ku je o bukurosh, hajde, hape live-in, hape, hape live-in, hape live-in. Ja ta presim diamantin, ku e kena diamantin, nuk është kërkun këtu, nuk është kërkun, e shikon pra, se këta janë vetëm bythshima interneti, hape ti diamant, e gjesha nanën time djekun, po s'trujta edhe mjekrën edhe vesh në tokë t'i heq sotër. I'm telling you, kam për çvesh lakurish, bythshim. Edhe kam për çvesh lakurish edhe ty, edhe ty kam për çvesh lakurish, se je afër njerëzve të mirë, ti ke dalë në video edhe me njerëz të e mi, a kupton? Ti diamant, hape kamerën këtu, janë 3700 vetë, keni për të më shty në fytyrë tani ju, ta hapi kamerën diamantin në çat lagje ku është edhe shif çka ka për të ndodhur tani. Pa lëviz hiç venit, hape o bukurosh. Hape, hajde dërgoja shaj edhe i herti. Hajde dërgoj. Dërgoj o garip. Dërgoj o bish. Dërgoj. Dërgoj ai i fort në internet. Dërgoj. Dërgoj o bish. Ja jena të të prit edhe një minut. Futo diamant, s'ka bo blok kërkush. Edhe shtu je. Ja shpërndanja la... Sho motër shira. O përdhonusat e vogël, ha? Hajde bro, hajde. Del o bish, nuk si ka dalë shpirt kazma, del rëp, ha? E, t'ja kam nis me të tanë me të këtë TikTokun. Ty fire ta shifsha motrën. Ty kebe ta shifsha motrën. Ty gjak ftofti ta shifsha motrën. Ju terroristat e vogël që shkruan këtu ta shi motrën. Hajde pra, ku e ke të elpidhin, ha? Hajde një gëngët e TikTokut jam të të pret. Do të shkërdhej rëp, jo të më shkruj në internet, ha? Do të shi kurven ty jam të të pret o bish. Jam të të pret rëp, ha? Hajde mi thith një shtë bole, ja, fop, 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 mi tërheqni, hajde një, hajde një ju përdhënusa, fëmish, hajde një herë, hajde një ke baba. Hajde ju përdhënusat e fëmive, hecni krejt ke baba, shtu, hajde një, ti klevja, shhh, shhh, pusi boj se di para shpije të zhuj ke vorri, shhh, shhh, ti, cak, e shefunit, ti kozak, ke dëshirë me të qiti video, si këcen ajo bukuroshja lakurish në kravat, ha? Ke dëshirë ti kozak se shesh për video ti bëhet shiri i vogël, ha? Po me ty do merrem më në fund me ty kozak. Ty të kam të funit. Ty fire që shan kosovart edhe shan viktimat, shan fëmijë ta shifsha motrën familjen. Ty kebe që shan kosovart, shan fëmijë ta shifsha familjen. Ty gjak ftofti, qa jeti atje nga Saranda, unë të dhes në Sarandë shi motrën, ha? Nuk shef shpirt kazma, unë të dhes në Sarandë shi rëp. Ty Alban Nikolli, ty bëhet shirë Më pri mirë dite, se të kanë ndru mentalitet, ty byth shi mirë ditër. Që më shkruan ti ganga, hajde pra, hajde. Jam t'ju prit, ajre dine pasha, o ku e ke marrë ushtrin, o malet e Dibrës, o qnaka. O prit edhe një byth, një byth tjetër. Një sekond, ty Met Hyseni. Ty Met Hyseni që më ke shkrujt mesazh në privat, jam ganga këtu ta shifsha familjen goja Met Hyseni, ha? Hajde pra. Jam të të prit o ganga, rëp jam të të prit. Jam të të prit o bukurosha, ku i keni këta pidhat, ha? Jo të më shkruj ta natën ku je, ha? Hajde a pidha, hajde një. O me gjujten, ha? Me vranë rëp. Pusi boj u lezanin vi para u borrit ta shi mamin, ha? Ha? Le Big Fabi si hang shkarin ti, e Alex Visha, të dyve. E asë një ju pidha tjerë, me ju pidha tjerë e ka, me ju bukurosha, me ju terroristat përdhënusa femnash, fëmish, hajde një ju terroristat e vogla, puthe këtë flamurin ta shifsha, motrën, puthe, puthe të shi rëp ngoj, puthe herë. Puthe motër shirë këtë flamurin amerikan si ka bole shpirt kazma mirë ditër prej Amerika, ha? Puthe se ta shi kurven, ha? O terrorist i vogël, puthe, puthe, puthe këtë flamurin.